Sinan Hoxha feston ditëlindjen e djalit të tij të dytë, Beniada e ftuar speciale. Ditën e dishme, Sinan Hoxha dhe Andra Destani festojnë ditëlindjen e djalit të tyre, Ajan. Për videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ata kanë organizuar një festë të madhe ku kanë qënë të ftuar shumë personazhe të showbizit shqiptar. Mes tyre, në videot e festës shihet edhe Beniada. Madje vet ish-banorja ka publikuar foto dhe video me ta. Rikujtojmë se Beniada riktheu hitin e Sinan Hoxhës Parfum, i cili kishte shumë vite që nuk dëgjohej, e tani po kërkohet sërish në klabe.